Zonja dhe zotrin, përshëndetje, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Sot është dita e dytë ku në bazarin karakteristik të Gjirokastrës, magjia e talentit krijues popullore, mjeshtrive dhe zotësive ka gjetur tribunën së vet festive dhe argëtuese të promovimit të traditave të jashtëzakonshme shqiptare. Panairi, i cili zhvillohet që prej 9 vitesh në qytetin Muzet të Gjirokastrës, po promovon vlera dhe kultura të ndryshme. Aktivitetet e tilla lidhin të shkuarën me të tashmen. Për kamerën e televizionit ton janë shprehur tregtarë të cilët kanë ardhur në qytetin ton për të promovuar punimet e ndryshme të bëra me dorë, si për shembull punime me lëkurë të kafshëve, në të cilat janë kryer dizajnime të ndryshme. Quhem Pjetër Vuka, i vjen nga Shkodra, është era dytë që vjen në Gjirokastër. Gdhenjë ndrumë dhe lëkurë dhije, kështu që shëshi. Është art bio dhe puna ime quhet bio art e këja të dhe është një pjesë e fondit galerisë një faqe kam dhe Shkodër, një pjesërisht është ju përshtat të ti panajirës, u zakonisht marrë pjesë në ekspozita në galeri art e shëhu kështu në parë. Nga që i përpah vetë, po, nga që Gjirokastra i përshtatë, që është një qytet bio i gurt, është një vend i përshtatshëm, është era e dytë. Edhe e mirë pritur në Gjirokastër, kjo ishte arsyeja që vini në Gjirokastër në këtë panajirë. Shumë, jashtë zakonisht, ma shumë se kushtë dhe tjetër. Herën tjetër po, kësa e rallë, sa pa kem hapër, dje kem hapër. Ka edhe nga ata tregtarë të cilët dëshirojnë të sjellni për banorët Gjirokastrit një pjesë të historisë së vendit tonë në të shkuarën. Gjërat antike shqiptare, të fillu nga veshjet, nga kartolinat, nga çdo gjë që i ka qenë pjesë e jona, kulturës tonë shqiptare. Si që shifni vetë, keni librat, kulturën shqiptare, keni filatelin, keni punimet filigram, keni gjumbletat e vjetra, malësisë madhe 100 vjeçare, zonat e veriut, jugut. Dashje për dashje, kjo është historia jona e mirë e keqe. Do ta pranojmë, më ke përsërish. Kam lloj interes, pse s'ka? Ka interes. Ka interes shumë, dhe mund bëhet çevi që ka interes. Se paktën se janë mësuar me ato që 20 vjet kaluam që iku paktën ta dim kush është historia e jonë, edhe për të rinj, jo vetëm për edhe për brezën e ri, ta dim. E mirë e keq që gjithë bota i ka i mban njerëzit, ka i koleksionon, i ruan. Edhe blejnë suvenirat, ajo është diçka tjetër, pse ajo varet nga mundësia ekonomike. Bledhe bleme, kërësore është që vinë, interesohen për diçka, për pullën, për filatelin, për kartolinën, për librat. Dhe shumë kam pas bjerë, kam dy nga miqët e mi nga Gjirokastër, kam bjerë dy libra, jo dy popuj miqë, që kanë qenë këto të popuj miqë me këto që kanë ka shkruajtur me për Gregun, që është shumë libri bukur, një libri për Gjirokastrën etnografik. Panajiri i trashëgimisë, artizanatit dhe turizmit është një nga elementët shtytës drejt realizimit të objektivit që turizmi është tylla kryesore për zhvillimin ekonomik për qytetin tonë. Në kuadër të panajirit cili zhvillohet në pazarin karakteristik të qytetit të Gjirokastrës, nxënësit e shkollës artistike Fejmi Ibrahimi dhe nxënësit e shkollës së mesme Asim Zaneli kanë organizuar një ekspozit me piktura në ambientet e tunelit të ftohtë. Në kuadër të panajirit i cili ka startuar ditën e djeshme dhe do të vazhdojë deri më datën 30 shtator në pazarin karakteristik të qytetit të Gjirokastrës, nxënësit e shkollës artistike Fejmi Ibrahimi si dhe nxënësit e shkollës mesme Asim Zeneli në bashkëpunim me mësuesit e tyre kanë organizuar një aktivitet, ekspozit me piktura në ambientet e tunelit të luftës së ftohtë. Nxënësit jo më kot kanë zgjedhur që këtë ekspozitë ta promovojnë në këtë ambient sepse pikturat të cilat ata kanë punuar vetë i përkasin kohës dhe historisë së shkuarës, pra komunizmit. Këto piktura janë ndërshtuar në bazë të imagjinatës të nxënësve të këtyre dy shkollrave të mesme, se si kanë imagjinuar ata kohën e komunizmit. Njërësia e këtij panajiri është edhe promovimi i çajit turk, i cili ka ardhur duke u shërbyer nga vetë turshit për banorët e qytetit të Gjirokastrës. Drejtori i përgjithshëm i kësaj organizate të çajit është prerur tepër i kënaqur që ndodhet në qytetin tonë, pasi ky qytet ka ngjashmëri edhe me një qytet në Turqi. Njërësi në panajirin e nëndë i cili po zhvillohet në qytetin tonë ka qenë edhe promovimi çajit turk Çajkur, i cili ka ardhur i shërbyer nga vetë turshit për të gjithë banorët e Gjirokastrës. Drejtori përgjithshëm Sytliol Imdat është prerur se ndihet tepër i lumtur që ndodhet në qytetin e Gjirokastrës, pasi ky qytet ka një ngjashmëri të madhe me një qytet turk i cili quhet Safranbolu. Dëshiruam të forcojmë miqësinë tonë turko-shqiptare, duke
marrë pjesë në këtë aktivitet në emër të Çaj Kulit, organizata që prodhon çajin më të shëndetshëm në Turqi dhe në rajon. Falenderoj shumë kryetarin e bashkisë për këtë vend privilegjuar që na ka dhënë. Dhe ftoj gjithë popullin e Gjirokastrës për të pirë çajin gjatë gjithë ditës që do jetë aktivitet. Në këtë kuadër dëshiroj ftoj edhe bizneset e përbashkëta për të pasur aktivitete të tjera të përgjithshme edhe biznesi mes Shqipërisë, Gjirokastrës edhe Turqisë. Gjirokastra i ngjan shumë një qytet në Turqi që quhet Safranbolu dhe i shkon shumë që të bëhet binjaksimi i këtyre dy qyteteve. Tani e ndjej veten sikur jam atje në Safranbolu. I ofrova edhe kryetarit të bashkisë dhe shpresoj që të realizohet. Shpresoj dhe uroj që ky aktivitet të përfundojë me fitimet përbashkëta. Organizata e Çaj Turk, Çaj Kur, është një ndër organizatat të cilat prodhojnë çajin më të shëndetshëm në Turqi dhe së shpejti ky çaj pritet që të tregtohet edhe në Shqipëri. Specialistët e seksionit kundër narkotikëve të drejtorisë së policisë së qarkut Gjirokastër gjatë një kontrolli të ushtruar në stanin e shtetasit Ladimir Kadena në vendin e quajtur Proj Shelqeve në njësinë administrative Kurvelesh u gjetën dhe u sekuestruan 181 kg lëndë të dyshuar narkotike. Ministria e Financave ka publikuar emrat e rreth 1100 trashëgimtarëve të të dënuarve politik, të cilët do të marrin kësin e parë dhe të dytë të dëmshpërblimit. Ministria e Financave ka publikuar emrat e rreth 1100 trashëgimtarëve të të dënuarve politik, të cilët do të marrin kësin e parë dhe të dytë të dëmshpërblimit. Të gjithë subjektet përfituese pjesë e listës për pagesën e këstit të dytë për trashëgimtarët duhet të dërgojnë në strukturën përgjegjëse të Ministrisë së Financave dokumentet e parashikuara në aktet nënligjore, brenda një afati 3 mujor nga data e publikimit të listës. Pas përfundimin e këtij afati jepet një afat shtesë deri në 30 ditë. Kur një ish i dënuar politik ose trashëgimtar e ish të dënuarit politik refuzon të dorëzojë dokumentacionin e kërkuar brenda fateve të parashikuara si më sipër, forma e refuzimit duhet jetë me shkrim. Personat të cilët nuk dëmshpërblehen për shkak të mosplotësimit të dokumentave gëzojnë të drejtën për të marrë kësin e kësaj pagese në fazën tjetër, por jo më vonë se 3 vjet pas publikimit, thuhet në deklaratën e publikuar prej Ministrisë së Financave. Ka ngjallur debate në Komisionin e Shëndetësisë propozimi qeverisë për ndryshimin e ligjin e barnave, të nenis që përcakton se barnat e prodhuara në vendet e Ballkanit mund të tregtohen në Shqipëri pa qenë e nevojshme të qarkullojnë të paktën në një vend të Bashkimit Evropian, ashtu siç ishte përcaktuar edhe në ligjin e vitit të 2014. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj ka shpjeguar se ky ndryshim bëhet për të respektuar marrëveshjen CEFTA të tregtisë së lirë nëpërmjet vendeve të Ballkanit. Kërkohet që të zbatohet në mënyrë të plot marrëveshja CEFTA. Është vlerësuar se ky lloj kufizimi që kemi sot, që të jetë një vend të BE-s, hyn në grupin e atyre që quhen bariera jo tarifore. Qeveria, sipër marrje të ndryshme, janë vënë në rrezikun potencial që vendet që preken nga kjo dispozit mund të fillojnë të zbatojnë reciprocitet jo vetëm në fushën e barnave, por në të gjitha fushat e tjera, ka thënë ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj. Ministri Beqaj ka shpjeguar se Agjencia e Kontrollit të Barnave do të bëjë analizat, por ndërkohë që këto analiza mund të kryen edhe jashtë vendit, madje me Kroacinë ka një marrëveshje për këtë qëllim. Janë rreth 200 barna nga këto vende të Ballkanit që kanë qarkulluar në Shqipëri deri në mars të vitit 2015, kur mbaroi periudha tranzitore 6 mujore e këtij ligji të ri dhe që nuk qarkullojnë më sot.
Po flas për barnat e Ballkanit që kanë qarkulluar masivisht në Shqipëri, procedura e regjistrimit fillimisht është procedurë formale me dokumentacion, sepse kështu bëhet në momentin e importimit real. Praktikat e lejojnë që agjencia e barnave të marrë një kampion dhe të kërkojë analizën e tyre. Nuk pengohemi që të bëjmë analiza jashtë, vjoj Beqaj. Deputetët e Partisë Demokratike i kanë kërkuar ministrit të Shëndetësisë të paraqesë në komision një raport mbi kontrollin e barnave që hyjnë në Shqipëri. Në këto momente do të ndjekim një blok informativ nga bota. Ushtria e Kinës do të jetë në dispozicion të ndihmojë Sirinë në luftën kundër Shtetit Islamik. Së bashku me Rusinë dhe Kina e ka dhënë mbështetje presidentit sirian Bashar al-Assad në forcimin e ushtrisë për të luftuar ISIS-in. Agjësia e lajmeve raporton se kjo mbështetje shteteve të mëdha po i siguron presidentit Bashar al-Assad mbajtjen e pushtetit në Siri. Kinezët do të vinë në javët e ardhme, u shpreh një zyrtar i ushtrisë siriane. Agjësia e lajmeve raporton se një anije detare me 10 këshilltar ushtarak kinez në bord i rrugës për në Siri. Ania do të kalojë në kanalin e Suezit në Egjipt, ndërsa trupat e tyre do të bashkohen ushtrisë siriane. Ditë më parë Rusia, Irani, Iraku dhe Siria ran dakord të krijojnë një qendër të përbashkët informacion në Bagdad për të koordinuar operacionet e tyre kundër militantëve të Shtetit Islamik. Me afrimin e dimrit dhe uljen e temperaturave, emigrantët e refugjatët nga Siria dhe Iraku duket se do të ndryshojnë itinerar në udhëtimin e tyre drejt Europës, duke u drejtuar zonave më të ngrohta. Sipas burimeve të agjencisë së lajmeve Euronews, refugjatët pritet që në javën e vijim të devijojnë itinerarin verior për t'u drejtuar rrugëve në jug të kontinentit. Po sipas të njëjtave burime mediatike, refugjatët pritet të kalojnë edhe përmes vendit ton për destinacionin më pas nga dishullin Prevlaka në Kroaci. Për këtë arsye, Kroacia është duke marrë masat për ngritjen e një kampi për pritjen e fluksit e migrantëve. Ndërkohë, banorët lokal të zonës ku do të vendoset kampi janë shprehur se do të mirëpresin refugjatët nga Iraku dhe Siria dhe se do t'i ndihmojnë ata me se të munden. Ndërkaq, autoritetet kroate po marrin të gjitha masat për të përballuar çdo situatë në rajonin e Dubrovnikut, i njohur më tepër për turistët sesa për fluksin e refugjatëve. Presidenti Rus Vladimir Putin ka deklaruar se Rusia po shqyrton mundësinë se mund të bashkohet Shteteve të Bashkuara dhe aliatëve të tyre në sulmet ajrore kundër Shtetit Islamik. Zoti Putin foli pas takimit me homologun Barack Obama në kuadër të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Rusia do të kryejë sulme ajrore vetëm nëse ato aprovohen nga Kombet e Bashkuara, ka deklaruar Putin, i cili nga ana tjetër ka përjashtuar pjesëmarrjen e trupave ruse në operacione toksore. Dy liderët qëndruan kokë më kokë për 90 minuta, një takim që shefi i Kremlinit e ka cilësuar si shumë konstruktiv, me rëndësi dhe të sinqertë. Ky është takimi i parë i dy presidentëve më të fuqishëm të botës në thuajse një vit dhe në agjendën e tyre përfshihej edhe çështja e Ukrainës. Një zyrtar i qeverisë amerikane deklaroi se asnjë nga presidentët nuk kërkonte arritjen e rezultateve konkrete në këtë takim, por të dyja palët ranë dakord që të hapin linja komunikimi në mënyrë që të shmangen incidentet ushtarake në territorin sirian. Më herët për atakimit, presidenti Putin deklaroi se do të ishte një gabim i madh të mos bashkëpunohet me presidentin sirian Bashar al-Assad për të frenuar avancimin e ISIS. Reagimi i tij erdhi pasi presidenti Obama e cilësoi Assad një tiran, ndërsa presidenti francez tha se ai duhet largohet. Shikues të nderuar, ka qenë gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Bashmirëpafshim.